Policia vendore e Shkodrës ka goditur një tjetër rast të krimit mjedisor. Efektivet e policisë kanë proceduar në gjendje të lirë katër shtetas mes të cilëve edhe një inspektor të pyjeve I bashkisë Shkodër. Kështu policia ka finalizuar operacionin e koduar Maranaj për parandalimin e prerjes së paligjshme të pyjeve. Ky operacion është kryer nga sektori për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar, bashkëpunim me komisariatin e policisë Shkodër, duke sekuestruar 30 metër kub lëndë ndryshore e prerë në mënyrë të paligjshme. Policia vendore e Shkodrës bën të ditur se janë proceduar penalisht për veprat penale, fshehja të ardhurave dhe prerja e paligjshme e pyjeve, shtetasit me inicialet AN, AC dhe RK, pasi u kapën në flagrancë gjatë operacionit të bjeshkët të domnit të njësisë administrative post-rib, duke transportuar me kamionet e tyre në drejtim të Shkodrës lëndë ndryshore, për të cilën nuk disponojnë dokumentacionin për katës. Gjithashtu, u procedua penalisht për veprën penale shpërdorimi I detyrës, shtetasi Zevgjoni me detyrë inspektori I pyjeve në bashkinë Shkodër, pasi sipas policisë nuk ka ushtruar kontroll në zonën që ai mbulon. Sasia lëndës ndryshore prej 30 metër kube prerë në mënyrë të paligjshme po transportohej me kamion në drejtim të Shkodrës, por gjatë kontrollit të policisë ka rezultuar se nuk disponohej dokumentacioni për katës. Policia e Shkodrës, në zbatim të planit të posaçëm në shkallë vendi kundër informalitetit dhe krimeve mjedisore, bën të ditur se operacioni Maranaj vijon ende për të identifikuar dhe shtetas të tjerë të përfshirë në prerjen e paligjshme të pyjeve. Aktualisht vijon të jetë ende në fuqi moratoriumi që ndalon prerjen e pyjeve, ndërkohë që çdo rast që do të evidentohet nga forcat e policisë me paligjshmëri do të goditet për të mbrojtur kështu mjedisin dhe për të zbatuar moratoriumin. Policia e shtetit nga ana e saj fton qytetarët të denoncojnë çdo rast paligjshmërie në numrin papagesë 112 në komisariatin digital, duke u garantuar anonimatin dhe një reagim të shpejtë të paanshëm.